Komplet faqe, do t'jemi me gazetarin tonë Arment Pire, flasim pak për atë nisma. Ka zbritur në teren, Arment. Deputeti që duam, 215 aplikime, Arment, duan të bëjnë të tërë deputet. Të gjithë duan të bëjnë deputet, Arment. Të gjithë për deputet, të gjithë për deputet, pa diskutim. Ka një interesim këtë gjatë shtuar përket platformës prezentuar nga Partia Socialiste për të rekrutuar ndoshta të rinë cilët aspirojnë politikën, por të bëjmë një analizë pak më detajuar së bashku me pedagogun Erlis Çela, i cili është profesor për komunikimin dhe mediat. Profesor, 215 të rinë cilët aspirojnë politikën, si duket, augur i mirë, shënjë që duan le të themi të përfshihen më tepër në politikë apo? Po shikon, parim ne po kemi vite që kërkojmë të përfshihen të rinë politikë. Problemi qëndron se sa substanciale, sa thelbësore është mënyra se si përfshihen në politikë. Interesimi në këtë rast duket më shumë si një interesim i cili vjen i sforcuar, për shkak sepse në këto vite kemi treguar që këto lloj nismash, pavarësisht mënyrës se si promovohen në publik, nuk kanë prodhuar një numër të konsiderueshëm ose se thuash një cilësi të përfaqësimit tek të rinjt, por kanë prodhuar më së shumti figura që kanë shërbyer për një lloj fasade, le të themi, të rinovimit të partive politike në përgjithësi. Për shembull, emra konkret si thuash nga vitet e kaluara të rekrutimeve? Ka pak dhe për më tepër unë nuk fokusohem shumë tek numri, për mua është shumë e rëndësishme cilësia e përfaqësimit. Dhe po ta shikoni, domethënë ka të rinj të cilët në fakt sillen si të vjetrit dhe modeli është problemi kryesor në këtë rast. Kështu që mua nuk më entuziazmon shumë numri i kërkesave, megjithëse duket domethënë interesante që të rinjtë shikojnë si një dritare për të përfshirë dhe për të pozicionuar në vende të mira, pse jo, domethënë. Por nga ana tjetër, domethënë, cilësia e përfaqësimit është problemi kryesor. Modeli që ata marrin për shembull është modeli kryesor, është problemi kryesor. Ju shikoni domethënë që ne kemi të rinj në thonjza në moshë në politikë, por të vjetër në mënyrën se si bëjmë politikë, në mënyrën se si artikulojnë, në mënyrën se si e ndjekin qorazi modelin e leadershipit që i ka promovuar ata. Kështu që nga pikpamja platforma duket sikur shërben që ta mbylli politikën ose ta mbylli domethënë procesin e rinovimit të partisë, sesa ta hapi atë. Kështu që nuk jam fare entuziast nga numri, është e çuditshme fakti që një pjesë e të rinjve duan ta nisin profesionin apo karrierën e tyre nga të bëj deputet, pra domethënë si politikan, ndërkohë që nuk kanë një background profesional me vete. Kështu që për mua do të ishte shumë produktive, shumë cilësore, le të themi, një lloj angazhimi në profesion, rritje profesionale, kontribut për vendin, për shoqërinë, sesa direkt ka një katapultim në politikë, ku, domethënë, si thua, është paga e parë, është paga e deputetit që merr një njerëz, kjo nuk është normale për një vend. 3 milion lekë dietra, ndoshta si janë pak aq më tepër shtuar këtu edhe pjesën e pensioneve suplementare, dietat, honoraret. Sigurisht, benefitet janë të konsiderueshme tani dhe unë e kuptoj domethënë që një pjesë e mirë e të rinjve përtej dëshirës apo përtej një lloj qasje ideologjike, pra nuk besoj se një pjesë e mirë e tyre janë socialist në zemër apo në bindje dhe janë aty. Domethënë një pjesë e mirë e tyre shikojnë si një mundësi për disa benefite shumë të mira, domethënë që në Shqipëri që jetojmë tani janë të konsiderueshme. Pra imagjinoni, domethënë, kur të rinjtë të tjerë do duhet ta nisin jetën e tyre profesionale duke emigruar, pra duke shkuar në Gjermani ose në një vend tjetër, ose duke filluar punë në një call center, apo duke filluar punë në një profesion i cili nuk pagohet më shumë se 500-600 mijë lekë të vjetë, një i ri që do fillojë si deputet sigurisht që është një bonus i madh për të. Po kjo nuk e rrit cilësinë e politik bërjes, e përfaqësimit të rinjve në politikë. Ka shumë pak të rinjtë të cilët kanë arritur të krijojnë një lloj profili ndryshe nga leadershipi që i ka promovuar ata, për të mos thënë nuk ka fare. Ne shikojmë domethënë që edhe prezantimet e para që kanë dalë dhe janë bërë virale tani të kësaj platforme, duke sikur modeli të rinjve ose dëshira kryesore të rinjve është i bie në sy liderit. Pra, janë aty sepse ai do, janë aty më shumë për t'i bërë qefin atij, janë aty për ta argëtuar në një farë mënyre me ato fjalimet e tyre pa substancë. Ja imponon kodi zgjedhor duke përfshirë këtu që gara në listat e hapura mund të jetë shumë e egër për ta, duke qenë se nuk janë njohur në publik, ndërkohë që gara në listat e mbyllura që është ndryshimet e kodit zgjedhor mund të jenë disi më të sigurt dhe ndoshta kërkojnë të mbajnë të pjesën e podiumit.
Kjo është një problematika kryesore që buron nga mënyra se si ne kemi ndërtuar sistemin zgjedhor, pra nga mënyra se si kemi ndërtuar kodin zgjedhor. Sepse një njeri i panjohur sigurisht që ka nevojë për mbështetjen e leadershipit të partisë për të promovuar. Dhe nga ana tjetër, këtu mbështetja konsiderohet si një borxh që ti duhet ta kthesh. Dhe si mund ta kthesh? Duke imituar liderin, duke i qëndruar besnik atij, domethënë, në këtë mënyrë nuk arrin dot një njeri që të ketë një profil të tij në politikë, të shprehë hapur idetet e tij, se jo të kundërshtoj kryetarin e partisë kur është e nevojshme ta kundërshtoj. Pra, futet në një lloj ngërshi që nga momenti që një njeri angazhohet në një parti politike apo në politikë aktive, sepse ai është detyruar të sillet si një besnik i kryetarit të partisë, sepse dhe sistemi që ju përmendët e kërkon një gjë të tillë. Pra, imagjinoj tani domethënë që ti je në listat e sigurta, do të jesh i preferuar i kryetarit, domethënë, për këtë arsye domethënë dhe partitë kryesore ndërtuan një sistem të tillë, të quajtur një të treta të hapur, por në fakt që është një sistem shumë i vështirë për të konsideruar i hapur. E shihni këtë qasje edhe nga partitë opozitare, pra të rinë cilët ndoshta duhet i bashkangjiten zotit Berisha, zotit Meta, zotit Basha, pra si thua është e njëjta për afrimi të rinjve me partitë politike, pra ka shpresë se të rinjt realisht duan të kontribuojnë politikisht për vendin? Në substancë, në thelb nuk shohë ndryshim. Qoftë partia që është në fushën e Partisë Socialiste, qoftë partitë opozitare, i vetmi ndryshim që mund të vijë atre është fakti që zoti Rama dhe Partia Socialiste e ka, si të thuash, për zemër këtë pompozitetin, promovimin publik, krijimin e platformave për të krijuar një ide në një gjithëpërfshirje apo të një inovacioni në të bërin politikë të rinjve, kurse nga ana tjetër kemi qasje më tradicionale, pra aty në një farë mënyrë edhe ata të rinj që janë të rinj të cilët në një farë vinë nga forumi, por që duhet të kenë mbështetjen e kryetarit të partisë, që duhet të shprehin hapur besnikërinë ndaj tij. Pra nuk kemi një përfshirje të natyrshme të disa të rinjve të cilët janë konscient për nevojën që ka vendi për kontributin e tyre. Kjo mund duket pak ideale, në fakt, po kështu duhet ndodhi. Pra ne po flasim për nevojën që të kemi sa më shumë të rinj, jo si numër, po si cilësi dhe si modele ndryshe, si modele që në një farë mënyrë kontrastojnë nga modeli aktual. Ne jemi të pakënaqur nga modeli i leadershipit atë. Ju përmendën zotin Rama, ju përmendën zotin Berisha, zotin Meta, po këta kanë 30 vjet në politikë, domethënë. Dhe pikërisht sepse duam një model ndryshe, ne kërkojmë të ri, jo sepse na duhen të ri për të qenë në moshë të re. Dhe nga kjo pikpamje nuk më duket se nuk sjell as ndonjë gjë të konsiderueshme substanciale cilësore kjo mënyrë përfshirjes. 215 aplikime, ndoshta nuk janë të gjithë, edhe padyshim nuk janë të gjithë 18 vjeçar, por nëse marrim një krahasim ndoshta paralel me aplikimet që ndodhin për degët prioritare, degët e mësuesisë, cilat po vuajnë ndoshta për të pasur mësues. Ndërkohë kemi kërkesa të larta për të bërë politikanë dhe deputet, por kemi pa kërkesa sa i përket për të bërë mësues apo profesione të tjera të cilat kanë nevojë shoqëria. Si e shikoni pjesën e edukimit të qoftë tek studentët, pra frymat se si duhet të edukohen për të kontribuar në shoqëri, nëpërmjet politikës apo nëpërmjet profesioneve. Mendoj që një pjesë e të rinjve fatkeqësisht përfshi edhe këta që aspirojnë për të bërë deputet përmes kësaj platforme, zgjedhin rrugën e shkurtër ose si thuaj zgjedhin mënyrat më të lehta për të bërë dikush në jetë dhe jo duke ndërtuar një CV gradualisht. Ju përmendët profesionet si mësues si etj. Me radhë për cilën ka nevojë shoqëria sot. Por shumë e vështirë që një njeri të arrijë diku duke filluar nga modeli aktual i një mësuesi, sepse pavarësisht përpjekjes apo dëshirës për të kontribuar në vend, në fund secili do të ndërtojë një të ardhmë më të mirë për veten e vet, për familjen e vet e tjerë me radhë. Kështu që nga kjo pikpamje e kuptoj që nuk është atraktive të bësh mësues sot, do të duhen 7 vite, 6-7 vite, aq sa i duhen një mjeku për të dalë mësues, dhe imagjinoni me sa paguhet një mësues sot. Nga kjo pikpamje, sa do koshien që t'jen ata për nevojën që ka vendi për mësues, vetë sistemi e ka bërë jo të pëlqyeshme atë profesion. Dhe në vend që të bëjmë platforma për të përfshirë të rinj që të bëhen deputet, do të ishte mirë që të mendonin për politika se si mundet që këta të rinj të përfshim në ekonomi, të përfshim në shoqëri, të japim mundësi për të ndërtuar startupe, për të krijuar inovacion në këtë vend dhe për të sjellë kontribut real. Në fakt 7 vite për të bërë mësues janë gati 2 mandate deputeti, kështu që do të shohim si do të jetë edhe pjesa e përzgjedhjes për sa i përket platformës. Urojmë që përzgjedhjet jenë të mira dhe shërbejnë shoqërisë dhe padyshim edhe parlamentit ku aty ku zbatohen dhe vendosin ligjet për shqiptarët. Mirë. Faleminderit Armand. Edhe Elisit, faleminderit që ishit me ne. A do aplikojmë edhe ne të dy për deputet? Po, dëgjoj. Tani nuk ka përshtypje që ti mund të aplikosh, po puna është duke qenë se vendos gjithmonë lideri.
kam përshtypjen që po më e provojmë. E s'na gjen. Se do të bësh deputet zotrat, a? Po pse jo? Ashtu, a? Po tani kur janë 215 veta, mos bën 216, pse jo? Ne pas pak ndërkohë rikthehemi me komplet temë tjetër. Do të flasim pak për kontratat paramartesore, a? Është shumë interesante. Do të jemi me ftuarit tan më njëherë pas shkëputjes publicitare.